Autori i vrasjes së Etlevan Dokës u arrestua pa korë pas ngjarjes. Ai po lëvizte me makinë në fshatrat e Mirditës kur një telefonat sinjalizoi policinë. Alfred Nikolli, 31 vjeç, nga Rile e Lezhës, dyshohet se kishte lidhje të ngushta me viktimën 28 vjeçare, nënë e një djali. Megjithatë nuk dihet nëse ishte një lidhje shoqërore apo më tepër se aq. Pronarja e parukërisë në Lezhë qëllua me armë zjarri brenda sallonit të saj në bulevardin Gjergj Fishta. Në drejtim të 28 vjeçares Etlevan Doka, e cila ndodhej së bashku me një tjetër femër, u qëllua dy herë me pistolet nga Nikolli, që më pas u largua në këmbë me një herë nga vendngjarja. Ndoka ndërroi jetë një orë pas ngjarjes në spital. Sipas policisë, autori i dyshuar i ngjarjes Alfred Nikolli, 31 vjeç, nga Lezhë, kohët e fundit kishte konflikte me viktimën dhe nga të dhënat paraprake, dyshohet se ngjarja ka ndodhur për motive të dobta. Familjarët e të dy palëve janë marrë në pyetje nga policia, e cila duket se ka mësuar të vërtetën e lidhjes midis çiftit, por për rrethana të tjera nuk publikon detaje.